Kryeministri Edi Rama në analizën e 10 javëve të funksionimit të komisariatit të digital ka deklaruar se besimi i publikut është rritur ndjeshëm, por mbetet ende objektivi më i vështirë për të cilën qeveria do të vazhdojë të punojë. Kryeministri ka prezantuar gjithashtu edhe projektin e radhës për policinë e shtetit, i cili do të jetë lidhja online e efektive të policisë në teren me sallën operative. Në analizën e 10 javëve të funksionimit të komisariatit digital, Kryeministri Edi Rama deklaroi se projekti i radhës do të jetë lidhja online e efektivit në teren me sallën operative. Ai tha se besimi i publikut tek policia është drejtimi më i vështirë për cilën qeveria do të vazhdojë të punojë. Vjesht me Tiranën. Gjithë efektivat e policisë së Tiranës do të jenë në teren, do të jenë të lidhur përmes kamerave që do të kenë në trup. Dhe i gjithë aktiviteti, i çdo efektiv policie në teren, do t'i monitorushum sekond për sekond, në të gjitha aspektet, që nga vëndodhja, lëvizja, komunikime qytetarët, dhe i tek reagimi ndaj çdo sjellje apo veprimi që bie ndesh me ligjin. Duke folur para të pranishmëve, Rama tha se sot ishte një moment për të bërë një bilans të kësaj strukture të re që është thjesht një aplikacion, por që në 10 javë ka përfshirë një numër shumë të madh qytetarësh në bashkëpunim me policinë e shtetit për të parandaluar apo ndëshkuar sjellje të pahishme. Sot policia e shtetit me këtë instrument të ri që kanë dispozicion ka arritur realisht që në kohë reale t'i jap përgjigje një numri shumë të konsiderueshëm shqetësimesh dhe ankesash, dhe po në kohë reale të shënoj një sër suksesesh në parandalimin edhe të vrasjeve dhe po ashtu edhe të grabitjeve. Ndërsa Ministri i Brendshëm Semir Tahiri në fjalën e tij u shpreh se komisariati digital që nga krijimi i tij ka qenë një histori suksesi. Dua të falenderoj pamas ekipin e Vodafone-it që na ndihmoi që kjo nisëm të ishte e tillë dhe sot shërbej si model për policitë e vendeve partnere në Bashkimin Evropian, cilat na kërkojnë për ta implementuar data në shtetet e tyre. Sipas Ministri Tahiri, fal denoncimeve të qytetarëve të bërë përmes këtij aplikacioni janë shmangur një seri abuzimesh dhe shkelje është e ligjit nga kundravajtësit.